Bushati injoron keq Ramën. Ky është veprimi fundit i ministrit të shkarkuar. Ditën e sotme, ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka mbajtur një fjalim lamtumire për këtë detyrë dhe më pas fjalën e ka marrë Edi Rama. Bushati kishte një mesazh për pasardhësit ku tha: "Nuk ka garanci se ajo çfarë kemi përpara do të jetë më e mirë, a më e lehtë se ajo çfarë po lëm pas." Kjo u komentua si një thumbim për Ramën dhe për delegimin e detyrës te Gent Sakaj. Po sikur të mos mjaftonte kjo, një episod tjetër ndodhi në ambientet e jashme të ministrisë. Në një video të publikuar shihet Rama që thret Bushatin të hip në makinë me të, por ky fundit e refuzon duke zgjedhur të largohet në këmbë nga ministria që drejtoi plot 5 vjet.